Akt për turp vetëm rrugaçët e bëjnë. Analistja shpërthen ndaj Granit Xhakës. Aktivistja shoqërisë civile në Kosovë, njëkohësisht edhe analiste, Zana Avdiu e ka quajtur gjestin e Granit Xhakës në drejtim të pankinës së Serbisë një akt të turpshëm. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Avdiu duket se nuk e ka vetëm me lojtarin shqiptar me pasaportë zvicerane, por me të gjithë ata që e shpërndan imazhin me krenari. Akti i Granit Xhakës është për turp, akt prej një rrugaçi, dhe fatkeqësia është që asnjë nuk la pa e shpërndar atë foto, pra zero nivel në një shtet të tanë, shkruan ajo.